Ska gjë kjo. Se xhinset e vinmës janë më të zbardhur, i ke larë xhinset me 90 gradë. Çfarë e bën? I ka futur ujë më vaj. Janë zbardhur xhinset, janë prexhinset. Atëre mbi ndëruar. Para ca kohësh në qytetin e Tiranës, kuptohet me taksat e qytetarëve të Tiranës, por jo vetëm sepse ka kontribut edhe nga shteti shqiptar, por janë taksat e shumë qytetarëve shqiptarë dhe nga rrethet e tjera, u blen ca semafor që kanë të instaluar këtë aparaturën e sonorit akustik. Pra zhurmusit, zhurmusit, që në qofë se ti e i verber... Për zhurmë se këndon semafori, që vë këndë dhe stresi... Vendorën atje dhe ti mund të ndalosh semaforin në qarë do dhe momenti. Dhe i thotaj, pip, pip, zhht, kalot tani, edhe ti ecën me shkopin ose me qenën në këtjetë. Provoje të semaforit e iste një vjetori dhe do të gjesh posht një x6-te, do të të heqin me... Mos të kishin blesi aparatur, nese. Dhe fakt i vesigimi ynë, ka filluar që në korrikun e 2014-ës. Në korrikun e 2014-ës? Në korrikun e 2014-ës. Morën pamit dhe ju drejtuam Bashkisë të Tiranës për të marrë përgjigje. Sot jemi në shkurt 2015-ës. Dhe përgjigje, nishtë gëfunden. Êshtë e zënë Bashkia. Jo, janë, është një djallë atje që ka da që nuk e di pëse shkarkë e rufeja ka i. Thotë të djallit të lutem, dërzoj një kërkes me shkrim tek ankesat e popullit. Zyrë shtypi Bashkia për këtë punë, për media, për gazetarët, që është nga ankes me popullin. E po se dhe gazetarët popull janë, që kërë si? Ndilja hapin e parë. A më në kërë një fiksu, luni ka gjithë të halë, po ma gjithë partinë demokratike, ju të shimë bashkë dhe semaforët. Bashkin, po, po. Ndilja pak hapin e parë. Mishë të emision që a thu, Bashkia Tiranës ka vendosur disa zhurmues për personat ma aftësi dhe kuvizuar që janë të verber. Mirë po këta zhurmues, pavarësisht se janë vendosur në disa kryqëzime, ata nuk funksionon. Ndërkohë që këto janë blerë dhe me para. Kemi kërkuar në Bashkinë e Tiranës për të marrë informacion në lidhje me blerët e këtyre zhurmuesve dhe pse nuk funksionojnë, mirë po deri tani nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje. Megjithatë, për ta vërtetuar nëse këto zhurmues funksionojnë apo jo, ndiqni pamjet dhe t'i dëgjojmë bashk nëse ka ndonjë zhurmë nga këta zhurmues. Po të shikoni, janë vendosur edhe disa butona ku këmësorët kërkojnë që të kenë të drejtë për të kaluar rrugën. Mirë po dhe këta nuk funksionojnë. Ndërkohë që edhe kjo është një kost. A Vilma, a më shikë jam Vimu, se unë këtu jam. A që bënë? Vilma, how are you? It's feeling good. Pra, miliruar. A e pave? A ty është butoni? Ato është të palanë, dëmë falë. A mund vini ca semafor që të shofim lajmet, për shumë, janë këto, me ekran? Ose të vini që këmë të stresit, nga gjami një lambo, që po në kalon nga semafori? Ore ti. Qa do nënë, ta shi do që ti flasi semafori nënës, se nuk e kuptova këtë gjë. Po pse e kam blenë semafor, pse ka nërgjua ato lek? Sa lek do thoni ju? Imi lek të vjetra. Pse? Që të lejnë të kalben atje? Se ishte njëri që s'po i shiste do të arto palandet dhe do i bimë. O? I bëmë edhe ndërë njëri që i kishte në magazin, po si shiste do të. A, shtu, a? Po pëse s'mbojnë me dhe mu i ndërë këta të bashkisë që rrë? Keti në i gjë, në i rraqe, në i gjë në shpi, ke në rangullirë në i gjë. Ti vim, ti marë. Jo, nuk kam rangullirë, na, po fjalla bje, kam nëve për një lejnë ndërtimi. Êshtë i shoku imon që ka marë këtë tenderin, mi bo semaforët këshu që të thajnë edhe flokët. Po jo, ka një thash të t'instaluar, edhe thajnë flokët, se të ka lagu shju. E mera, i një firë. E mera, takë, 3-4 milion euro. Vajtëm në Bashkinë e Tiranës, në korrik të 2014-ës. Sot e kësaj dite, jemi shkurt, 2015, se ka i përgjigje me Lumiko, ke qef. Bashkinë që të përgjigje të gjitha gjëra. Më falë, se bëhë një zefzek me Bashkinë e Tiranës. Që më ka institucioni që të përgjigjen me i herë dhe japin përgjigje këshu. Po me ndohet Bashkia. Qa përgjigje ti themu këtyre? Qa të themu këtyre? Ku i kemi qua ato lek? Dinje pak! Mishte emision që thu, tani kemi arë të Bashkia Tiranës për të marrë në informacion në lidhje me vendosën e zhurmuzve mbi semafor në përkryzimet e rrugve të Tiranës, se pse e vendosur ta zhurmuz dhe nuk funksionojnë. Keni bërë kërkesën? Kërkesën e kemi bërë, do më thonë, si që pëtë vitu me të asantë, e unë kam thonë edhe kolegë. Gojarisht? Po. Kërkesë me shkrim, nuk keni bërë? Po kërkesë me shkrim. Po kështu është procedura? Qa procedura është kjo?
Sa, domethënë paguani 6 veta në atë zyrë për të na dhënë informacion me medjave. Nuk e di, ti gar të bësh llogari tash. Jo, unë kërkoj llogari sepse paguaj taksa për të hyrë aty. Unë erdha tash procedura që është. Ç'është procedura? Tash juve nuk keni bër, ju nuk keni bër. Procedura po do të kaloni të bëni kërkesën me shkrim ke pritja e qytetarit, ajo do protokollohet. Jo, ju po media, kërkesë me shkrim do protokollohet, do mas një afati të caktuar do merrni përgjigje që kene bërë këtë kërkesa, kjo është kaq. Ndërkohë që paguhet një zyrë e veçantë është për të dhënë informacion medjave. Këta e në përfaqësuesit të zyrës së shtypit në Bashkinë e Tiranës. E dëgjuat edhe vetë, ndërkohë që është një zyrë e posaçme për medjat, paguhen mbi 6 persona. Miqtë e emisionit që a thu, tani jemi në shkurt të vitit 2015 dhe Bashkia Tiranës nuk ka kthyer akoma një përgjigje në lidhje me mos funksionimin e zhurmuesve të cilët janë të vendosur në semafor për të verbrit. E qartë quna që godës nga Bashkia. Quni ja bëri të qartë, bukur dhe pastër. Shko atje ke populli. Shko të populli. 6 vete ka zyra shtypit në Bashki. Për bërqa paguin e ju minon, për të lytë vetëm Tetris ke e kompjutri. Jo te, njësaj vjetë Tetris sot. Candy Crush, si ka, Candy Crush. Candy Crush. Unë për vete jam fut dje network, rjetë Farmville 2. E për kërkët qenësa dhe grurë gjitha ne. Futu se mos jenë këtot bashkisë dhe gluan i gjithë në rjetë. Pra, ja, kjo ishte. O, minon, një pyte shumë e thjeshtë. Pse ato semaforës janë vonë punë, do një kërkes me shkrim ke zyra e poplit e për nuk e nga për të bërë për 100 vjetë. Sepse ka një zyrë, mardhënë me shtypin. Po, në qovë se ju do një shkres, në ju atërgojmë që sot. Po kam përshtypje që s'keni e që a thoni, se... Ure, se nuk ndodh kjo që ndodh jashtë shteti, që këtu s'ka për të ndodhur kur? Ha, më qarë. Që erdi diku shu ankua, fap, regulonë se ma thoni. A tha vetë që luli ashtu marrë me peden? Unë e di që ka ndodhë, po s'ka ti ndodhë kjo, mu nuk e di, qarë. Kanë vu semaforët ato? Po. Mirë po ajo nuk ka 4 fije. Po. Për dritat. Po. Ajo ka 5. Masi i kanë mundu, këto janë me zëmër, ne kemi arru pashtru kablin e zërit. Po, hajde, gjeja. Duhet hapë dhe i rruga, shikon qatë e lashesh, duhet prishpeme ka hapë rruga. Meri, mos e hapë rrugën, ma. Pash zotin se bolle hapë në është Tirana. Letë kaloj nëna që tafti bafti, po i kapë. Qeveria nuk i e blek bashkis të rrgulloj rrugët e Tiranës, se shive që s'po bëhë se jo kryetari bashkis. Kryetari bashkis për i le afer zjedheve, dhe di ku nga kanë shpënë e këto? Si kokra dhe gomeve, nga standardizojnë votën tonë me një standart rrugë. Më thënë, du me nga morë votën se për nga rrgullojnë rrugë në 2015. Kush gudzon... Dhe qeveria dhe bashkia. Kush gudzon mua të më bëj gomar? Mua? Me gomere. Unë jam një kryq dinjitos. Oke. E kuptoti do vinë zjedhe për bashki në 21 gjyqësor 2015, o, si s'na ha, mos t'ja ne që i durojmë këta. Ne që t'na thoshin, re, Tirana tashmë ka wireless free në gjitha zona, ka 10 kinema, ka qëndra rinore. O, re, kush është pioner që mësosim violinë, klarinetën, fizamonikën? E kanë bërë shtëpi të rinjsh. E kanë bërë parti. Parti s'uva. Nga pioner u rritën, u bënë në parti. Teenagers. Nese, do të thejmë vetën pas pak, për një tjetër problem në këtë... Po si s'të mbyll goja, qëç... Po si s'të mbyll goja, të mbyll të mëndjës të mbyllë. Teni vetë pas pak! Për të gjitha ta që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni që a thu ka vënë në dispozicion numërin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.